E keni dëgjuar atë lojën, lojën e tmerrshme, Balena Blu. Sot votosh Partinë Demokratike është si të lozësh Balena Blu. E fillon me një gërvishje, ke niveli i parë, ke niveli i dytë tatuazhin e Saliut, ke niveli 50 hidhemi të gjithë në greminë. Nuk lozim Balena Blu me Partinë Demokratike. Nuk luajmë lojra psikologjike me njerëz që në çdo nivel ia bëjnë jetën më ferr banorëve dhe qytetarëve. Ju siguroj këtë gjë dhe ju siguroj, ja u siguroj këtë gjë që në qoftë se Tirana, Tirana, Tirona, Tironsit dhe Tropojanët dhe Sarandjotët dhe të gjithë nga veriu në jug se Tirana është si Amerika jonë e vogël. Do votojnë fuqimisht, po fuqimisht ama, jo kështu, po shumë fuqimisht. Për ne, s'keni pa gjë akoma me Lali Erin. Do bëjmë, do bëjmë në 4 vitet e ardhshme, Lali Erin aty do e kemi prap, do bëjmë 4 vitet e ardhshme, katërfishin e atyre që kemi bërë ne në këto 44 muaj, dhe bashkë me Lali Erin, Lali Eri nga ana vet dhe ne, do jetë një gjë që të gjithë do jenë krenarë që ja kanë dhënë votën, dhe ata që do votojnë Lulin, do jenë vërtet, do ndjehen pishman.